Unë janë taksist. Mm-hmm. Për punën që e bëj, kam qef më mbyk ma shumë njerë, dhe gruja gjerë. E më dhe pisi që të ka këti. Pyta për sot është, që ka mund është me thonë për vendin tënë të punës, për jo për gruan ose për burrin në këtë rast? Për vendin e punës, më në me thonë që po marë pole, po me angjit gruja, shko të këtë. Po, vend punës merë parë, është të vërtit. Po mundet me qilu në i grupë punëtore që t'jepë? Si dijet atë jetës nuk i dijet. Falënderit shumë, përshëndesim. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe për ty. Hajde, çka mundesh me thonë për vendin e punës, po jo për gruën tënde? Po në me gjithë një matë mire kësha në rrugë. Bukur kjo, e që thuj, jo thuj grus tash. Thuj ti tren. Ma ju, ma ju. Falënderit shumë. Normal që zguzoni. Kur, alo, përshëndetje. Bukur ishte kjo, pëlqeu. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, çka mundesh me thonë për vendin e punës, por jo për gruan? Vendin e punës për sa zemsej, a gruan, këtë lëshurë? Ja, nuk. E vërtit. Nëse dhe vendin e punës pak ma fështirë, por nëse si do që tjetë u kuptu, mesajë u për talë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Unë janë taksist. Mm-hmm. Për punën që e bëj, kam qef më mbyk ma shumë njerë, dhe se gruja gjerë. E më dhe pisi që të ka këti. Po jo për, po jo për, me mbyk klienta. Po kuptan. U qa të ka këti fleqt. Bandire shumë. Hajde, përshëndesim shumë, tong tong. Po e provoj me një mujë të reqyre. Bra, bra, bra. Për provoj një animu i ta në këshirim. Va. E bukur ishte. Bandire shumë. Një gura bie zhjuse ke meritu. Baba për venit punës buj me thonë, a i më bënd të loshtja 8 sahata, gruja 24. Mirë. Fajmderit. Të shëndesim. Që, Alvan Shishko, apo bojmë orë shtes? Po për shambu dhe lek, një pëmpëm presion. Se mi thonë gruës pëmpëm presion, a e vështë ashtën. Ashtë. Po më vjen kesh me thonë, por ashtë të vërtet. Vendin e punës e ndroj. Gruën se ndroj. Kjo ma e frekuentushme. Po, kjo është frekuentushme shumë. Po, falënderit. Falënderit shumë. Përshëndesim. E pati shmetën. Edhe ti, falënderit. Fort mu ka gërdit. Fort mu ka gërdit. Fort mu ka gërdit. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Mune me thonë, nuk po muj me bo vetë. Mund është tonë me krypun vetë. Bra. Fox Gaming po thot pse s'po vjen me provu qit punë edhe ti. Mund është me thonë për punë. Po, dosti, po, është të vërtit. Është të vërtit, ta gjeni ven. Po. Kena ven të lirë. Po kërkohët. I thon për shembull në shoku ta më zavendson për puna, për grus mund është. Yes. Alo, përshëndetje. Alo? Në të majtë. Aje, për kalzëm aje të japësha i në të majtë. Jo, Allan, pja, kësh. A, dështove, Drinar, dështove. Herapor. Dështimi i dytë për sot. Alo, përshëndetje. Herapor. Përshëndetje, përshëndetje. Më një alo, përshëndetje, thashtë, i rëtratë. Çka ai apo më dëgjoni? Po. Çka u bë? Skifaj. Po çka u bë se më vë? Skifaj, nuk kifaj. Po se të më shoh. Hajde. Po shëndet nga se mbordhë së dit. Faleminderit. Të vozit autobusin. Nuk kesh me çat në dëgjuesin që tha vozit e taksi kom çef sa më shumë njerëz me hyk. Hajde. Hajde vozit autobusin. T'ka zëmë të gërdit. Po. E hajde, çka mundesh ti me thonë për punën tënde, po jo për gruan? Unë e pa punën të më thëmë, lëmë jënë që e kom kjetë punë. A përgru joa? Se unë krejt një zë qkojnë punë lodhen, unë e përshojnë punë. A përshë, kur s'ka në shpej lodhen, të lodhë gru... Pisë si qonë, a pisa boj, bo punë, nga të blej ato, blej këto, e kur ullë në këto, për të karikës nuk kom ku me shku. Bravo, po përqem. Me të vërtet. Nuk e për gru, s'kom që ka me folë për gru. Pa s'ki qa. Jo, po vrejë. Fajnderit shumë. Fajnderit shumë, përshëndesim. Përshëndes nga e cimburë. Ciao, ciao. Qka mund është me thonë për punën, po jo për burin? Jëmë të menu me lanë. Jëmë të menu me lanë. Për burin jo, a?
Mund është me thonë, valla, dhe për burën. Mund është me thonë, po s'ka nevoj. Faleminderit shumë. Të përshëndesim, qao. Do të me qeni keq për me thonë, jam të menu milion. Ama, përshë krejt, qa këtu asociu, dhe ishtash është me lanë punën, po që s'unë e lanë njeri grunë. Do s'ka të nevoj, po, dhe ngruja është ti përmada. Shome njeri pas ka qesh me lanë grunë, vitë zgudzon. Ja, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Hajde, bravo, hajde, legend. Hajde. Çka mund të thua pa dikush se kesh të provu që 30 herë. Kada kada. Unë mendoj për shembull, krej kisha kone qerrune që s'kisha pa ditë më zgjodh hiç. Do më le pasu. Emi. Bash mirë bile pasu. Më pëlqej, më pëlqej. Faleminderit shumë. Kjo do të shkoj në rrjetet sociale, patjetër. Alo. Alo, përshëndetje. Çka mund të më thonë për vendin e punës, por jo për gruan? Po më duan një dy asistenta se s'm pim rrim punë. Më bukur. Është vërtet. Po pëlqen, po më ne s'po pëlqen, po interesant. Për punë mund të më thonë, po më vin dy asistenta. Po nëse depo kështu që ide. Valla, po pritet një anis. Valla, i s'ki faj, s'do më s'thane, ve. Bravo. Alo, përshëndetje. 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 Çka mundesh me thon për vendin e punës, por jo për gruan? Kisha thon, i so budalla ka punu këtë firmë. Hajde, shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Çfarë? Alo. Bravo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, ndërruar dhe respektuar. Përshëndetje. Faleminderit gjithashtu. Respekt edhe për ju. Hajde, çka mund të më thon për vendin e punës, por jo për gruan? O, knasëm të punumare. O, knasëm të punumare. Po, valla. Po, a është nonën tjetër? Majo. Majo. Faleminderit shumë, përshëndesim. Faleminderit. Jam lodh çdo ditë, po thot Bekimi. Për vendin e punës, kisha thon fort më ka gjigafi kjo puna për gruan. Po mundesh, valla. Alisër Tolli po thot, a kon pushim pak? Mundesh, ka grus nuk i qirë. Ja, alo, nuk ka ma pushim. Alo, përshëndetje. Kur të martohesh. Përshëndetje atë për juve. A mundesh më nga kaltu, që ka mundesh me thonë për venin e punës, për jo për grunë? Për venin e punës, thonë, erë një ishë një plakat e për të gryja, erë budala plak. Na përshë? A... Ka të vetëm, bre? Po, ka të vetëm. Po. Biki po thot, Bigeli po thot, s'po paguhet. Alo, përshëndetje. Jo, s'po paguhet. S'po në qohet herët. Po, s'ki faj. Nuk qohet njerë në shtatë sabajt, mja një s'punët. Tricës, është para, në drilona genës gizën. Shdi, unë, hajde genës me gizën, hajde. Është drilona, në pesë më njësit, bravo i koftë. Bravo i koftë, bashkë. I këmë thonë, disa herë, bravo të koftë. Për vendin e punët, thëmë, shqyqyr që e kam, e për grua, thëmë, e falendrej zotin që më ka shqit këtë grua. A përshë, a përshë? A njëve sa pa? Normal. Shka bre normal? Unë në mëjme ndru e grunë të kësha ndru. A përshë? Po, kresisht kjo po, kjo nuk penuj mo. Ja, nuk penuj mo. Fajmderit shumë, përshëndesim. Fajmderit për parimi, për thot shumë, po njerës në mpun. Hajde, alo, përshëndetje, çka mundesh me thonë për punën, por jo... Qen ka futbollist? Për bashkëshorten. Futbollist qen ka për parime. Me siguri. Sa duket. Sa herë që po thona, po thon, sa herë që po thona, po thon shqyr që e kom. Shqyr bafsh. Shalla s'kani. Jo, shumir është njerës që qonë me vullnete dhe thonë për punë shqyr që e kom punën. Për punën mëj me thonë që po ponaj për i dare. Aha. Po, valla. Punëm për i dare. Ljarga ka gjujt, ljarga ka gjujt. Faleminderit shumë. Faleminderit, përshëndesim. Ciao, ciao. Tung, tung. Duhet të ne ndihem se së shumë pjadal vet. Edhe kjo ishte disa herë, po. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Përshëndesim. Florian Gjema tha, buka s'pon pëlqen diçka. Në puna? Po, tash në punë, se... Në shpi. Tho i grus. Në shpi, a gudzën me thonë, buka s'pon pëlqen, edhe për një me palidhjo është me thonë. Qohet aty për më hangër edhe mundohet edhe kalon gjitha të orë të pregatit. E qka nëse, për shambull, ka shumë kryp? Po, qupa në vetër. Po, qako, qja përshë? Se mu që me bo vetë?